fjalët kanë qenë çfarë i ke bërë vetes me atë që ke nxjerr. Do ta shohë ç'do të bëjmë. Pra, nuk mjaftohen që blejnë vullnetin e shqiptarëve. Nuk mjaftohen me gjithë që kam bërë për të mbajtur këtë pushtet të ndyrë. Po kërkojnë dhe t'ju mbyllin gojën atyre që denoncojnë. Ky është rasti konkret. Dhe jam këtu, thash, për ta denoncuar si rast dhe për të marrë në mbrojtje publike Lulëzimin. Për t'i thënë kujtdo që mendon se tashi në këtë mandatin e 4 të Ramës mund bëjt ç'të dojë me demokratët, e ka gabim. Rama mund bëhet mbret, mund blej të tremb dhe të blej shumicën e shqiptarëve, po të harroj se mund të luajë me demokratët. Ne pak apo shumë jemi këta që jemi. I kemi qëndruar përballë çdo situatë, edhe po e paralajmëroj që as mos ta çojnë ndërmend se tashi do ta kmerret edhe ndaj atyre që nuk pranuan shiten, apo të tremben, apo me çfarë do lloj forme tjetër të kthehen në skllëvër të këtij regjimi. Lulëzim Maçi është këtu, është demokrat, nuk është tu se është trembur, po ja them, se ma tha dhe këtë, unë kërkova që ky fakt bëhe publik, pikërisht për të vërtetuar të që ju thash, se çfarë po ndodh mbas nuk ju mjaftoi ajo që bën për të mbajtur të pushtet ndyrë, po tash edhe ata që ju kanë dalë kundër kërkojnë të trembin, ju bëjnë presione, kërcënime, imagjinoni çfarë kanë bërë përpara. Ky ishte denoncimi që unë bëra, për këtë ju kam thirrur sot. Qofse keni ndonjë pyetje për këtë çështje, jam gati t'ju përgjigjem. Për të tjerat do kemi raste të tjera. Mirë, ju falenderoj atë. Po. A keni çuar këtë çështje në policinë, në prokurori, në instancat shtetërore, apo s'keni besim te institucionet për të zgjidhur këtë çështje? Në cilën polici? Me që e hapet, po thash, do flas vetëm për këtë çështje, por shpesh na është thënë këto ditë edhe nga demokrat. Pse nuk i kapët ju ata? Pse nuk e mbrojtët? Pse i lejuat ta blejmë votën? Ju e keni parë, besoj, që nga Dibra deri në krahun tjetër të Shqipërisë, që në momentin kur njerëzit tanë, edhe deputet, kapnin kriminalët elektoral duke bler vota, ç'a ndodhte? Vinte policia dhe arrestonte, ndalonte, procedonte atë që kishte kapur hajdutin, sepse policia është pjesë e këtyre. Ke cila polici denoncosh? Ke cila prokurori? Kjo është fatkeqësia më e madhe në këtë vend. Unë e kam thënë edhe herë tjetër, në qoftë se të paktën drejtësia do funksiononte në këtë vend, do kishte një shpresë për të zgjidhur qoftë edhe këtë problem. Manipulimin e vazhdueshëm, mbledhjen e vazhdueshme të zgjedhjeve. Po këtu s'funksionon asgjë. Gjithë institucionet janë kapura. Ke cila polici të shkoj? Se ka dhe një rast tjetër, po me Lulëzimin, po nuk e kam lejen e tij për ta treguar, që lidhet po me policinë. Ditën që ky ka qenë komisioner, ka marrë presion nga kjo polici, po unë pa diskutuar me të nuk kam ndërmend ta përmend si rast tu, por ma tha në privat këtë çështje. Pikërisht ajo policia ditën e zgjedhjeve e ka vënë dhe nën presion, kur ishte komisioner, në komision. Ku denoncosh tu? Mirë. Kisha gjë tjetër. Faleminderit atëre, edhe ditë mbar.